Jo vetëm mjekët, po ka me pas edhe prokurorë edhe gjykatës edhe. Po normalisht ashtu kemi mendu, mos me qenë një organizatë pasive, pa kurrfarë aktiviteti, po t'ju nisën nga shëndetësia, për këtë moshë që kanë nevojë, gratë normal, jo vetëm gratë, po edhe burrat, keme pas ligjërata gratis nga mjekët, që do të vinë, pra një herë në mujt me mbajtë nga një ligjëratë të profileve të ndryshme, jo vetëm mjekët, po ka me pas edhe prokurorë edhe gjykatës edhe avokat, normalisht do të bazohemi në ato punë që disa gra, për shembull, nuk janë gjendje me i kry vetë, po kanë nevojë për një ndihmë. Kush do t'ju sjellë atë ndihmën, normalisht njëna tjetrës, do t'i sjellim secila, gruaja për gruan.